Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Merr fund romanca mes Santianës dhe Patrice Berishës. Ja çfarë ndodhi? Historia e dashurisë mes Patrice Berishës dhe Santiana Malokut, një nga çiftet më të përfolura të kohëve të fundit në rrjetet sociale, duket se ka marrë fund. Pas një periudhe që u shoqërua me ndarje dhe ribashkime, çiftin i ka përcjell gjithmonë një vëmendje e madhe nga ndjekësit e tyre. Por tani, një detaj i ri ka ngritur dyshime të forta se marrëdhënia mes tyre është mbyllur përfundimisht. Në Instagram, Patrici dhe Santiana nuk e ndjekin me njëri tjetrin, një veprim që nuk ka kaluar pa u vënë re nga fansat e tyre. Ky ndryshim në ndjekjen e profileve ka nxitur spekulime të shumta, pasi deri më tani ata kishin ruajtur një lidhje të dukshme online. Edhe pse asnjë nga ata nuk ka dhënë një reagim publik për këtë lëvizje, fakti që nuk janë më pjesë e listës së ndjekësve të njëri tjetrit mund të jetë një sinjal i qartë se marrëdhënia ka marrë fund. Mbetet për të parë nëse do të ketë ndonjë reagim apo sqarim nga vetë Patrici dhe Santiana, ose nëse gjithçka do të mbetet në heshtje, duke lënë ndjekësit të spekulojnë dhe të pyesin për arsyet e ndarjes së mundshme. Historia e dashurisë së tyre ka mbajtur gjithmonë intriguar publikun dhe tani mbetet për të parë se si do të zhvillohet kjo situatë.